Gjykata Durrësit da ditën e sot me masën e sigurisë arrest më burg për Rushdi Tasuni, i cili më 26 shkurt vrau bashkëshorten duke e qëlluar me metër metalik në kokë. Rushdi Tasuni doli për para gjykatës duke shprehur pendesë dhe i përlotur, e duke thënë se gjithçka ndodhi në moment, pas konfliktit që nisi në mëngjes mes tyre për disa borxhe. Në mesditë situata agravoi duke bërë që bashkëshorti të qelloj për vdekje gruan e tij Hajdie Tasuni. Gjatë seancës Tasuni, duke qarë, është shprehur se ata kanë punuar bashkë dhe se situata nuk duhet të kishte arritur deri në këtë pikë. Hajdie Tasuni, 58 vjeç, mbeti e vrarë më 26 shkurt nga bashkëshorti i saj, pasi ky i fundit e goditi me metrin metalik në kokë në dyqanin e tyre të metrazheve në lagjen numër 12 në Durrës. Hajdie Tasuni ishte nënë e tre vajzave së bashku me bashkëshortin e saj.